Ok, përshëndetje Nigota, edhe një herë përshëndetje. Tani jam shumë i lumtur që jemi mes nesh edhe që jemi bashkë. Shoh, shqyrë që është Elisi me Danielin edhe me Gjergjin, se gjithë tjerët janë gota. Edhe unë ndihem shumë komod kur kam edhe persona të tjerë. Mirë, për këta që nuk i kanë hapur akoma kamerat, nëse dëshirojnë, është një opcion shumë i mirë që t'i hapni kamerat për ta mbajtur veten të angazhuar, sepse kur neve nuk hapim kamerat, bëjmë një 100 punë tjera përveç se angazhimit tonë. Atëherë, neve kemi gjithsi, domethënë të ftuara tona, Meri Uruçi. Meri, nga jeti Meri? Nga kush qytet? Nga? Nga Shkodra, Shkodra. A, pa, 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 Shkodra, Shkodran, tana i banë. Ok. Tana, tana. Tana, tana. Kemi Silvanën, nga Silvana Guraj, nga Shkodra, prap. Kam hi, kam hi, i thash Silvanës, e fute ka i grupi WhatsAppit, e fute i grupi, kam hi, kam hi, kam hi. Është dhe di, shumë i bukur jam me di Shkodrës. Anisa, Anisa është nga? Tirana. Nga Tirana, ku jeti, të bloku jeti? Jo, të Kërkami. Te Kërkami, ok, e pra se është edhe një njësa për të bloku, pa jo është e kurti. Jo, është të rëmohë në të e blokot. Ok, super. Edhe o Zvetla Laze, pa tjetër nga Pogradesi, më shëndetit, më serëzët, më serëzët. Tani, unë duaj që t'ju them diçka në lidhje, do t'ju marrë, dhe me dhe me pak kohë nga të gjitha, duaj një mesaj tuaj, se si tema shumë bukur sot, sepse janë shumë njerëz që janë që përtojnë të jetë të suksesshëm. Janë shumë njerëz që thonë, "Ë, mirë është të suksesshëm kështu, po, ha, po, ja, s'do më angazho tash." Ja, dhe erdhi dhe Juliana, më ishte erdhi Juliana. Përshëndetje. Ja rregullojmë që kemi Julianës. Juliana. Juliana, përshëndetje. Ok, ask to unmute, dhe mund të hapësh pak mikrofonin. Ok, ja, duke që e ka marrë seriosisht podcastin, është... Përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje, miserë dhe miserë dhe Juliana. A ti nga cili qytet je? Tirana. Nga Tirana, ok, good. Po Gradeci, Shkodra, Shkodra, edhe dy Tirana, një po Gradeci, dy Shkodra, great. Shumë mirë, mirë, atëherë, disa njerëz përtojnë, më falë, 99% të njerëz dhe përtojnë të jetë suksesshëm. Kur themi neve të ishi ko, do bëjmë suksesshëm të kjo fusha që jemi neve, do bëjmë më të mirë dhe shumë, mirë, shumë mirë, po, do angazhosh, ta shi, ku kam kohë, dhe gjithmonë, bje në atë që neve e themi shpesh, ishulli një ditë. Një ditë unë do të afiloj palestrën, një ditë unë do të afiloj programin e trajnimit, apo një ditë do të afiloj dietën, ta shi është viti rirë, festa, të bubu, plot të ty mëllësirat. Dhe kemi dhe Jonitën nga Pogradesi, dhe një nga Saranda, me banim në Saranda. Ok, Jonita, në qëse ti nuk e hapë kamerën, nuk të them do të. Dhe bukuria kësajtë është që ishulli një ditë, dhe ishulli sa të janë ato ishu që neve në mbajnë edhe nuk na lënë të hecim për para. Gjithë mund ngelimi të kajo pjesa, e një ditë do të bëjmë të gjë, një ditë do bëjmë i suksesëm, një ditë do bëjmë i tjilë. Për të afonjër për këtë, unë nuk dua që të flasim në aspektin e gjërave teorike, po duam të flasim në gjëra reale, personale, edhe unë dua që t'i pyes vajzat tëftuarat tona, një nga një, të pyes në lidhje me pjesën e historive reale, që ka ndodhur në jetën e tyre, dhe qëfar duan ato të ndajnë, dhe qëfar transformimi, okej? Okay? Atere, me njëherë, po filloj me, atere, po bëj këtu spotlight, edhe po bëj, Osveltën, okej, okay. Edhe, spotlight, tani, juve normalisht duhet në shifni mu dhe Osveltës në mes. Na shifni në mes në vërë? Ha? Po, mund pa, na shifni në të dyve këshu? Mund të, jo, varet se jeni nga telefon, yes, po, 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 shumë. Në qënë se dëshironi për ju të tjerët, mund të bëni dhe pytje edhe neve do t'ju përgjigjemi. Shiko, Osvelda, ti je neve bashkë me programin edhe ti je një nga ato personat që ishe shumë aktive, shumë, ka ndodhë shumë gjera.
Pyetja ime e parë është që çfarë kuptojmë domethënë për pjesën tënde, çfarë ti quan njëri i suksesshëm ose sukses, çfarë suksesi apo si lidh suksesin tënd personal? Tani nga vetja ime dhe nga eksperjenca ime për kaq vitesh në institucionin ku unë punoj. Në një bankë që çon si ka emrin. Ses për mua do të thotë që jo vetëm të arrish një vend pune dhe të punosh diku është sukses. Ti arrin atë vend pune që të dallosh jo nga të tjerët, për të mos përdorur shprehje që janë të përshtatshme, po kur ti arrin të dallosh, kur e prorët e tu shikojnë që ti punon, kur ti vlerësohesh si nga stafi, si nga e prori jot, apo edhe në fund edhe nga klienti që deli kënaqur, për mua ky është sukses. Sukses nuk do të thotë që thjesht mbarova ato orarin e punës, kur do shkoj ora të iki edhe kaq. Sukses do të thotë që kur ti të dalësh nga puna, të bësh një retrospektivë të gjithë ditës, çfarë kalove, çfarë të kënaqi edhe çfarë ke për të bërë nesër, çfarë ke lënë për të bërë nesër. Pra, unë dëgjoj shumë të rinj që nuk po ngrihemi më me qejf për në punë, jam shumë i lodhur, të dalësh nga shtëpia edhe të thuash që nuk po shkoj më në punë me qejf, ti nuk je duke u bërë i suksesshëm. Edhe nuk duhet presim që suksesi thjesht të na vi nga qielli, edhe suksesi është aty, edhe mjafton që ti të tarafin të tjere. Atë e kokën magjike. Po, unë shumë mirë e përmëndë këtë pjesin që unë për trajnime e hasem shumë me këtë pjesin që i shiko, po si e kalon ditën ti? Ishtë me jam, marë e punë dhe atë shtyve ti që anik një, nuk shtyve të shumë, nuk shtyve të shumë. Okej, okay, po sa vjetë që ti? 30. Dhe të 30 vjetë që dhe të kesh kulmin e pesimizmit edhe të shtyhet, të shtyhet, kjo është një gjetë mërshme. Kështu që ti e kapë shumë mirë të pjesë, që pjesa e suksesit nuk do të gjithmonë djesh e i shiko unë do të kapë $1,000,000 që të kemi sukses. Historia dhe statistika të kanë treguar të gjithë, që kur ti nuk i kënaqur me atë që ke tani në këtë moment, edhe nuk pe shion atë që ke tani, edhe më vonë, edhe kur të kapësh më shumë, prapë nuk e përqeni kënaqur edhe i suksesëm, sepse gjithë kohës do të rritë në gjëra. Në këtë rrugëtimin e suksesit ose të vlerave të pa ti kërkon, po temi një vetë përmbushje, vetë knejsi nga vetja jote, edhe qa bënë? Ndjek diçka, duke ndjek atë gjën, harron që, shiko, ti duhet të shijosh momentin ku je, pastaj ti hikësh patjetër që ti do vesh qëllime dhe do vesh target apo veten tënde, për çfarë do lloj gjëje tjetër. Nuk ka nevojë patjetër vetëm monetar financiar. Neve do flasim javës tjetër për objektivat e vitit 2024, por që shumë mirë e kapet. Mirë, pyetja e dytë, a nuk e di, Osvelt, aty çfarë tipi e ty të pëlqejnë këto pjesët e trajnimeve, pjesët e zhvillimit personal ose pjesët e komunikimit me kolegët? Neve bashkë kemi diskutuar edhe në trajnime në ato coaching session që kemi bërë bashkë që diçka ka ndryshuar në raportin tënd me kolegët. Po, është e vërtet, ti këtë e di, po unë po i përgjigj. Marrëdhënia me kolegët ka ndryshuar, që do të thotë unë kam gjetur vetbesim të vetja më shumë akoma, për të thënë që shiko këtë punën dua ta bëj unë, ose a ke ndonjë punë tjetër për të bërë unë, pavarësisht pozicionit që unë kam, unë mund të ndihmoj në 1001 mënyra. Po prap dua të them këtë që si fillim unë i falenderoj të gjitha kolegët e mia se kanë qenë super suportuese që në fillimet e mia para 10 vitesh. Por nuk do të thotë që gjithë të vinë edhe të ndihmojnë ty. Duhet edhe vetë ta kërkosh punën. Trajnimet të bëjnë më të zhdervjellët, emocionet ikin, ti mund të flasësh me këdo përpara qoftë ai koleg, drejtues apo edhe CEO. Ai është njësoj me ty, ju jeni koleg. Edhe atë që ne arritëm në trajnim, për mua kënaqësia më e madhe është që ne arritëm të bashkëbisedojmë me njëri tjetrin si një grup shoqëror akoma pa u takuar.
duke biseduar problemet tona, dikush bënte një pyetje dhe unë i përgjigjesha i jepja nga eksperjenca ime. Unë merja nga eksperjenca e dikujt tjetër. Kështu që trajnimet mua më kanë bërë që kolektiv të ndryshojnë shumë gjërat edhe po të kap një rast, ne ishim te festa e fund vitit, edhe unë nuk y isha diku tjetër dhe kolegët e një dege tjetër më kërkonin mua te kolegët e mi ku është ajo Osvelta, ku është ajo ta takojmë se i kemi dëgjuar emrin, kemi dëgjuar për atë. Domethënë ata që ishin pjesë të trajnimit me ty kishin folur për mua. Kjo ishte kënaqësi shumë e madhe. Edhe trajnimi më ka bërë që të jem kjo që jam sot, jo vetëm trajnimi me ty, gjitha trajnimet. Pavarësisht se trajnimi është kënaqësi shumë e madhe dhe për mua është kënaqësi, ta kam thënë edhe në mesazhe edhe në privat që mbase nuk do të hasja ndonjëherë të bëja trajnim me ty, po fal institucionit ku ne punojmë, na u dha kjo mundësia. Ne e deshëm dhe e shfrytëzuam, jo të gjithë, po I, ata që deshën e shfrytëzuam. Jo të gjithë, shumë e rëndësishme si të gjithë, yes. Dhe të them të vërtetën, kur ja kam dërguar familjes time, më kanë thënë bravo. Të doja t'ju thoja dhe të gjithë të rinjve të tjerë që duhet të bësh veten tënde krenar, po e kur ajo shpreha duhet të bëj prindrit krenar. Okay. Për eksperiencën të regu nga shkudra, vjen të kërkon ku je të bëjmë foto, të flasim, shkëmbejmë informacione dhe shumë gjërat të tjera. Oh, super. Po pra, ishte shumë bukur se neve kemi një grup chati gjithë bashkë, kemi disa grupe chati, pa i fundit është ai që po mbjeton akoma dhe për pak kohë, edhe ishte gjë shumë e bukur që mbindeshin njerëz dhe rajmim foto, shkëmbim mesazhe, urimi e tjerë. Po shoh që ti shitjet e tua ti i ke rritur goxha. Pa përmendur vlera, mund të flasim për përqindjet, domethënë ka diçka që ka ndryshuar tek shitjet e tua në përqindje? Patjetër që po. Sepse nëse deri dikur bëja arritje për veten time personale, për të vetë kënaqur veten time, egon time, pas trajnimit me ty, ishte që e mora dhe si tip sfide. Çfarë mund të arritë? Çfarë do t'i dërgoj erit këtë javë me foto te tabela ime? Çfarë do t'ju them kolegëve kur të dal tek takimi tjetër në Zoom? Për çfarë do t'ju flas? Kush më mori në telefon, cili klient i fuqishëm do të flasi me mua që të bëj dealin e radhës. Edhe po, janë rritur shitjet që nga trajnimi që kemi bërë me ty. Keni përqindje pak a shumë të për afërt, pak a shumë plus minus. Me targetin që un kam, un e kam tek pratë me 130%, edhe kjo brenda 4 muajve. Gota mund edhe të duar të kisni, s'ka problem. Mundet edhe që ta bëjmë si që bëshim atje të trajnime tona. Është okay, është arritje shumë madhe. Ti ke thënë këtu që kishte problem me edhe pyetja fundit, se kemi dhe të tjera gota, e shef trajnim. Është në lidhje me pjesën e ndrojes se ti kishte me klientit e biznesit. Përgjithsisht ka pronarët e biznesit që janë njerëz fuqishëm të pasur, kemi çik ndroje. Themi u bubu. Qa ndodhi konkretisht, dhe më thënë, si shikon tani? Tani, konkretisht ne gjithmonë mendojmë që bëjmë gabim duke menduar në këtë lloj forme. Ne jemi të vegjël. Ne jemi të vegjël për të folur me bizneset të mëdha, ne jemi të vegjël për të folur këti apo ati. Kur ti vije një target apo një tik që si të shesim 40k apo diçka tjetër, kujt mund t'ja shisja unë këtë dhe vrisja mendjen, edhe arria ku biznesi. Dhe fillova të flisja me biznesin. Në fakt, biznesi kishte qenë aty tek mua gjatë gjithë kohës, se ata s'kan ku shkojnë, te unë do drejtohen, tek pozicioni që unë mbaj. Dhe duke qenë ata këtu, unë nuk kam turp që t'i pyes që, po shikoj, unë vëjtë në indi qka, normalisht biseda rjedh, nga diku, vjen nga diku, dhe unë bëj pyetjet e mia. Pastaj referoj tek personi përkatës. Po, në nimit, ndroja për të folur me biznese, për mua ka ikur, për mua nuk është më problem, për mua së shfare problem edhe t'i shkoj atje, edhe të flas me atë biznesin edhe t'i them të vitë takoj punojnësit e tu, të ofroj ofertat që ne kemi, produktet që ne
kemi, për mua nuk është më fare kjo ndroja, do të thënë ka ikur komplet. Wow, super, super, mrekulli, madhe, mrekulli. Mirë, faleminderit shumë, Osvelda, ke diçka tjetër? Unë e di që neve bashkë do kemi shumë gjëra për të folur, por koha është e limituar edhe duhet që të kemi dhe kolegët e tjera dhe duhet të mbarojmë për pak minuta, do vetëm për një. Nuk e di, ke diçka tjetër që do të thuash ose një mesazh për kolegët apo për... Unë thash edhe në fillim, ju falenderoj të gjithëve që jeni prismarës, edhe ajo që doja të thoja ishte që kushdo që ta dëgjoj këtë podcast që ne kemi krijuar, mos i hiqni shpresat nga vetja. Asnjëherë nuk merr fund diçka, nuk ka punë të ëndra. Punën që ti fiton mund ta kthesh në një ëndër. Këtë mendoj unë. Wow. Do të një nuk do të presi me krahët hapur apo do bëj njerëz të tjerë punën për ty. Je ti ai që duhet bësh punën tënde dhe nëse do të arrish sukses, do bësh edhe punë të tjera të rësh veten tënde në shkallë që do të arrish ti. Kurse për kolegët i falenderoj shumë se janë shumë të mira të gjitha. Sepse e qenë për ne pjesë e familjes për një muaj, dy muaj. Dy muaj u bëm shumë bashkë, yes. Ato komentet, ato mesazhet, ato polsat, më kanë mungu dhe mu. Me zi prisim takimet në dark me ty, se na ishim bërë pjesë e mbas ditës. Do me thënë e gjithë lodhja e kur kalon të si, duke të reguar ne sukseset e ditës në dark me ty. Kështë faleminderit edhe ty. Gjigarme, faleminderit Osvelda. Dhe tani presim Silvanën. Silvanën, e kam shumë gjanë Silvanën, se Silvana është, jo vetëm nga Shkodra dhe më pëlqej këto dialektet, por është edhe shumë e hedhur. Është shumë e hedhur. Silvana, për shëndetje. Për urdhëro? Tash e hallon kuptimin e mirë të fjalës. E, do me dhe nuk e ndrojë, nuk e ato pjesën u bubu, andej u bubu këti, është super, është super. Faleminderit. Pyetja për ty është, Silva, kur neve fillum bashkë trajnimin, neve imi njohur tek ajo sala konferencave që ishin 30 veta, grupi juaj, pyetja ime ishte, cili ishte impresioni parë që erdhe? Pse erdhe? Erdhe se nga zori, nga sikleti, nga halli. Pse erdhe në trajnim? Cila ishte arsye që erdhe? Apo je njëri që i ke qef trajnimet, apo ajta shtyp? Jo, me thanë drejtën rrasë parë kisha qef me marë pjesë në trajnim. Pastaj që nga fakt po e bosh e ti trajnimin, ishte prap një plus, sepse thaë, unë kisha një gju që ti u merë që me trajnime këshu, por nuk e si kisha marë pjesë në herë, thashtë të bëjmë probë, se ja. Me thonë drejten me i ta shumë e knaqën, bilon e kam shprejhe dhe në takimin tonë, po ditën e parë që kina bëtë trajnim, kam thonë që gjoja që më ka pëlqy të këtë trajnim, është se nuk e si trajnimet e tjera baziket për jetëshme, pra që nuk din me maru asë një herë, por se një si në shkollë, si mësimdhënie, si më thonë, si në trajnime tjera bazike, që thjesht lexoj një PowerPoint edhe ty të hup absolutisht vëmendja, ndërsa ti isha ai personi që e vesh re ndoshta që po hup vëmendja dhe tak e ktheshe situatën që edhe me tërhek vëmendjen, edhe me dhënë një këshill që duhet, pra tek ato pikat kyçe, kështu që për këtë përgëzoj edhe në vazhdim si do e bash, si më thonë, edhe të falenderoj që e ke bërë me ne. Fantastike. Ti po ti ke thënë këtë shpreh, bile se ne kam bajtur vakt me ashtu që pse të pëlqej trajnimi im, që ishin ato të përjetshme, do të thënë ato të vlefshme, të mesdijshme të aty edhe. Gjithmonë puna e trajnimit tim është në varësi të gjithmonë të audiencës. Kur është audienca aktive, kur është audienca që di që është profesionist, atëherë neve mund të ndajmë eksperiencën. Kur nuk din pasaj s'ke që i bën hiqë edhe. Shikon, si është kjo puna e kësajt që tha Osvelda? Nuk i di, puna e ëndrave nuk ekziston, po bëje ti punën e ëndrave. Po, unë mendoj që është shumë e vërtet. Do më thonë, për mendimin tim, puna, përditshmëria jote, e ke në dorë ti me vendosë si dan me e kalu dhe si
tënë me e sjallë punën rreth teje, jo me të sjallë punë aty. Kështu që ne, do më thënë, prej trajnimit, unë shprej prap edhe prap do e them, që ka ka një trajnim që ne nga ka hapë sytë, pra në që se ne nga ka marë për ditë shmëria e punës, ajo ideja me mëllë punën, shpejt e shpejt, me shkun shpije, thjesht me kry gjanat, monotonia, mas trajnimit me ty, ne fillu me të thonë, po prejtë se, tonë kjo investim që ne bajmë për ditëshmërinë tonë punë, tonë kjo që ne japim prej vetës, lodhja, çdo gjë, pse mos mu shpërblye edhe tek ne personalisht, pra pse ne mos me i marë këtë investim që po bajmë, mos me e këthy edhe një diçka arritje për vetën, adin, mu bo krenare që përveç lodhjes ti kje edhe rezultate, pra ti po njihesh edhe për produktivitet. Edhe kjo për mu personalisht ka kënë falë trajnimit. Unë edhe herë të tjera, kisha kërkesa klienta që i ofrosha produktet e bankës së krejt, por që kur thjesht i ofrosha, i përshkrusha dhe i nisha, nuk e konsiderosha diçka që pritë se këtë mund ta baj vetë ose ky vjen prej mejet. Kështu që ishte diçka që Kjo ishte një ishte klik, thoj urdhëron falë, falë që mos ndërvej. una lampada di genio. Okay, kjo ishte pikëthese, tamam pikëthese, sepse një çështje është kur flasim për target ose kur flasim për objektiva, gjithta kështu jo po sa lek të fitoj, jo po sa lek, jo po çdo, jo pa ndje po ti. Neve ndryshon mendsinë, ne na morë shiko për veten tate. Pse jeton në tokë? Pse na harxhon oksigjenin? Për ta gjerë atë tuat, edhe ti e bën më argëtu se atë gjenë që është aty. Edhe në atë pozicion Patjetër. pune, dhe kjo është, po themi, motoja ime, në atë pozicion pune që je, në atë kompani që je, ti mund të shkëlqesh dhe mund të bësh më i miri. Në qoftë se ti thua, jo po të ikim vend tjetër, jo të ikim vend tjetër, prap ai vendi tjetër nuk ka pëlqen puna e ëndrave. Ti po kërkon punën e ëndrave, po ajo s'ka pëlqen kurrë, edhe Osvilda tha shumë bukur atë pjesë. Kurse kur ti atë punën që ke e kthen në punë të ëndrave, e kthen në karrierën tënde, në suksesin tënd, pastaj next level. Pyetja fundit që kam për ty është që si ka ndikuar marrëdhënia me shefin? Marr trajnimi 2 muaj coaching bashkë, lloj rolesh, Wow, shumë. Në fakt, si fillim, ato ma merrnin edhe pak për qeshur, se unë shkosha dhe i bësha pyetje për shumë produktet ndryshme që ofrote, do më thanë banka, dhe do shumë më interesu ma shumë që ti isha ma përgatitum për klientat. Edhe në fillim me mërshin shumë si me qeshur, pas të e vënë rej që, okej, fillunin të mlonë gjona ndora dhe mu, më thanë e. Edhe arriti me më tha një ditë që shqyrë tha që je ti tha këtu më tha. Edhe unë i va shumë mirë më tha drejtë. Bravo, super, Edhe super. veri vejdi që kam fillu me marrë moti për përgjithsi që në thojza më takojnë. Normalisht që unë punoj aty për të mirën teme, klientave dhe të institucionit që punoj, por që e veri që kam fillu mu përshima atë i për, biles edhe një klient më tha sa që mba një qefin, më tha, si je, tha ti Silvi, tha, si me pas fillu sot punë, tha, ki atë energjin, pozitivitetin, tha, si kur ta kishe fillu sot punën, por që pëmbahen 4 vitës, më. Wow, super. Pasion në fillimit, dhe sa jo, Jeff Bezos të për të ruaj pasionin e fillimit, pasionin e ditës një, që ti e ke arrit me sukses. Ka kërë të dëmë. U përdora një term teknik, loj rolesh. Loj rolesh është një teknik që neve e përdorim në për trajnime, e cila bën të mundur studimin e sjelljes së klientit. Për shembull, nëse marrim rastin e një skuadre futbolli, edhe ata ndeshën në futboll, po përpara se të bëjnë ndeshjen, ata bëjnë stërvitje, bëjnë vrap, bëjnë atë ndërmjen, bëjnë goditje, bëjnë teknika, mësojnë ato triplimet e tjera. E njëjta gjë, siç bëjnë stërvitje futbollistat, neve në programin tonë bëjmë loj rolesh ku njëri bën klient, tjetri bën si shitës dhe një tjetër bën ato observatorin, ato vëzhgucin që është nga jashtë tre dhe pastaj japim gjithë mendime gjithmonë pozitive. Edhe është një teknikë shumë e mirë që neve përdorim bashkë. Mirë, Silvan, përpara se ta mbyllim, do kishe dëshirë të thoje diçka tjetër apo një mesazh, një gjë çfarë duash ti që un harrova të ta them, të pyes? Po, normalisht
Unë mendoj, jam shumë dakord edhe me shprehin tonë që thu mos i sekreti më i madh botë, do të thon shprehi idejë tuaja, thuje çdo gjë që ti mendon edhe puno shumë për gjërat tuaja dhe mundoju me bë krenar veten rrallëpar. Momentin që je krenar për veten, besoj që edhe tjerë do jenë për ty. Po, fix, këtë Kështu po që kërkën edhe në tek të vetja juaj me trajnimet e duhura edhe me njerëz të duhur. Super, super, super. Mirë, mirë, Silvana. Faleminderit, Silvana. Je shumë, shumë Mersi. mrekullueshme. Edhe kemi dhe një shkodrane tjetër. Kum shkoj ajo shkodrane tjetër? Meri, ku jemi, Meri? Ike? Ja, Ja, këtu jam, këtu jam, këtu jam. Ajde, mi Meri, ajde, mi serde, mi serde. këtu Meri, jam. Po. që shmë e më bëllë të Shkodra apo po Gradeci? Për mu? Shkondra Po, drasko. është me mirë, okej, okay, në rregull. mirë, pyetja që Edhe ti kam. ozi, shumë e mirë. O Iri, ku ta jo e po gradicit, ajo tjetra të flasi pak, kush është më Po, emve? o Iri, po Shkodra po Gradec janë dy qytete që kanë liçen, kështu që jena të dyja të mira. Shiko, Na janë liu lirë pozitive, puni dhe shërbi. liu liçeni. Prandaj jemi dëmë deri më Jena shumë. vajza liçenit. Ju bëjnë një qeni, okej. Okay. Okej, okay, më bëjnë qifi. Shiko, Meri, kur neve folim bashkë për trajnimin, bëm atë trajnimi që ishte, po temi, me detyrim nga banka, edhe pastaj ti more pjesë në Zoom, edhe në këto 104 vetat U që... angazhova tepër. Edhe ti u angazhove më tepër. Çfarë pëlqeu më tepër tek kjo pjesa e angazhimit në Zoom? Çfarë të tërhoqi që ishte të pash ishte goxha aktive? Me thënë drejtën, unë si natyrë jam pak tip i ndrojtër, edhe te kjo pjesa më ngon një pushë shumë. Ka takimet në Zoom për mua kanë kanë tamam një pikë nisjes e për me bë një hap më para për veti, për karrierën time, për suksesin tim. Se gjithmonë kur mersha me folje, me komuniku me klienta, kisha të ndrojt, janë me nosha si për vedi, si kur, pa i thamë, me pas një shpenzim më ati për sa duhet, si kur, pa i detyrej me bë diçka me shpenzime ekstra. Po të ashe, ka takime në Zoom, bashkëbisedimet, aja role play në ka një ku shumë për mirë, të një eksperiencët e kolegëve, të marrë për shtypjet e njëni tjetërit, ka ka një gjë shumë pozitive për kohën e jeme. Një satisfaksion. Që me arrit me e bo një hap ma për para, mas me ne gjithmonë atë guackën teme, po me dal nga guacka. A ke një gjë konkrete për specifike në lidhje me rutinën tënde ditore që ti ke ndryshuar si pasojë e trajnimit apo e programit më saktë, se trajnimi është çik kështu, si pasojë e programit tonë? Po, kjo pjesë ka një ku edhe në punën ta me të përgjithshme. Kam komunikim më të zhdërbjallë me klientat, më pa ndrojtje, A jam do më e ndash hapun. me neve se të komplimentojnë klientët? Një kompliment që të bëjnë klientët? Të kanë bërë këto kote fundit tani? Shiko, kjo është Po, shumë pjesës... natyrale, është një intervjist shumë natyrale, nuk është se kemi përgatit asgjë. Maksimumi, gocat kanë plotuar një formular para një muaj, para 2 javësh, një formular feedback atje, po nuk për këtë ishte shumë spontane dhe doli shumë surprizë, kështu që mos mendoni që ne kemi përgatit gjëra. Yes, Miri. Po, për këtë pjesën e lirshmënisë, komunikimin më kanë thënë shumë mirë, je shumë pozitive, je shumë energjike. Aq më tepër kur më kanë pa certifikatat e shmrapa, wow, më kanë thënë bravo. Master class në vazhdim. Hajde tash me ty je një nivel tjetër, majnal, master Po, class. duhet ta E përmendim vërtet. këtë. A di çfarë? Është një kënaqësi e mërshtme që kanë buzëqeshje ja vesh në vesh, vetëm sa e minë. E tjetër Ne. që është një certifikat aty, nuk e din nështë se për qa është fikse tona, wow, Mary, master class, ti ka ke një nivellit nalt. Yes, është vërtet, po duhet ta theksojmë çik këtë pjesën e masterclass-it, sepse nuk është puna e certifikatës, me certifikatë dhe hajde, erdhën Jo, trajnimet e përfshin. ashtë ajo, satisfakcioni Por është knelsia që merë kur e tjetëri e shefa dhe vlerëson që po ti pas ke bo një arritje, pas ke bo një përpjekje që ke je vlerësu me diçka të tillë, se nuk e ke marrë Exact, kot. exact. A mund ta themi se çka ke bërë ti që e morë atë gjë? Ose mund ta thuash vetë? Po, Neve e kemi bërë një thepje, program, që ishte programi i avancuar, trajnim. ëh?
Edhe ky program i avancuar, jo vetëm që kishte 2 muaj domethënë role play, takime Zoom, unë e di shumë Angazhim. ngarkesën që juve kishit me sistemin, edhe kjo nuk ju frenoi që të ishit suksesshëm, nuk për tua, të ishit suksesshëm për Ishte ti me vërtet, edhe të më lojë spun, si tha dhe Ozi edhe Silvana që ishte knasi, o, kur përshkoj me bo takimin me Erin, sa ty e të shliroshim komplet. Dhe ti ke bërë Sot do atë të na mungosh o provimin. Eri, sot do të na mungosh. Ja, po do kemi, u fola me drejtorin, me Ceon, edhe pa tjetër, fola, bëra dhe një foto, do t'a falenderoj edhe publikisht, por që më dha mundësin që të ndaj eksperiencën time me juve, por do të vazhdojmë, vitin tjetër kemi akoma më shumë, keep going, se të kemi më shumë. Do bëjmë sa retreat, do bëjmë shumë gjëra të bukura. Personat që vërtet vlerësuan, që janë pa tjetër gocat që janë këtu, Meri, ishte pjesë e listës së personave që jo vetëm që vazhduan 2 mujorin programin tonë, po bëri dhe një test. Testi ishte me 70 pyetje. Dhe ishte 70 pyetje, po 70 pyetje dhe testi ishte i tillë që o e merr 100%, o nuk e O merr. se më rreqë. Dhe nuk i dija i ndjeni, sepse kur dorëzova raportin tek banka juaj, aty e theksova, mund të ndaj dhe me juve se çfarë thash atje. Përveç dhuratave që kam për disa nga juve, ishte edhe pjesa që nga 30 e 43 të regjistruar në programin e avancuar, pra këtë 2 mujori, Closer to Be, që është niveli miliard i shqitjave, pra shqitave, Closer to Be, ishte pasur diku tek 83 tentativa për të marrë programin, dhe atë testin, 83 tentativa, që dolën fail, dhe vetëm 15 nga juve arritën që të merrnin atë certifikatën master class, dhe ishin verdhi ajo gjëja me kornizë, kështu që kjo është një merit shumë shumë e madhe për ty edhe Dorota më e bukur e yeah. këtij viti ishte. Dorata më bukur, yes, sepse ishte diçka që juve vërtet keni investuar edhe ato njohuri tuaja juve me dëshirën tuaj arrit, domethënë testuat njohuri tuaja për veten tuaj. Nuk ishte diçka që ishte po themi me detyrime edhe këtu. Mirë, Meri, ke diçka për të thënë përpara se ta mbyllim bashk? Një mesazh për Jo, kolegët vetëm të bëjnë një trajningun? falënderim të jashtëzakonshëm për ty. Ka kë një kthesë shumë e madhe për karrierën tonë, për suksesin tonë. Falenderojmë shumë. Wow, thank you. Kolegëve, suksese, jeni tani shumë të mira. Kënaqësi për bashkëpunimin. Fantastike. Faleminderit ti Meri që më le mua që të shtyja pak për sukses, edhe që neve të punojmë bashkë dhe Faleminderit shumë, e vlerësoj me zemër. të faleminderit edhe mbetemi prapë në kontakt program. Unë dua tani të ftoj Këtë ftoj Julianën, ok, Julianën, po përpara se të ftoj, do të thënë Julianën, dua të ndaj një Mario, na ka bërë një surprizë. E mbani më në Mario? Na Ok. mungon Yes, Mario sonde. na mungoj. Mario U do ishte... të më pa tjetër me kanë. Mario po, e kemi lënë një anar me Mario, do bëjmë një këshu one-to-one session. Emri i bankës, show. OTP Bank Show. Dhe Mario, duke qenë se ka marrë leje nga që kishte ka filluar pushimet edhe ka filluar atje në Itali kishte goxha skonto për rastin e festave. Ka në Itali edhe është duke shiu atje jetën. Ka Ai na ka dërguar një video edhe unë dua që të ta transmetoj këtu. A jeni dakord që ta transmetoj tani? Po? patjetër. Great. Atëherë po bëj një share screen, Mario, okay. Po e shohim gjithë? Po. E përshëndetje të gjithëve, uroj të jeni sa më mirë. Nuk zgjat Doja shumë, shumë ha? që të isha dhe Ishte unë shkurtër. pjesë me ju, që të ndanim dhe edhe unë me ju sukseset që kemi arritur në trajnimin që kemi bërë me Erin, por fatkeqësisht nuk do ndodhem në Shqipëri, prandaj po bëjmë një pjesë Shpejt, shkurtër. po ikëm një tani Për ata që me s'më njohin, shopping. unë jam Ares Aliaj, jam pjesë e OTP Bank në pozicionin e tellerit. E kam bërë psikologjia e shitjes me Erin dhe ka qenë vërtet një trajnim që mua personalisht më ka vlerësuar shumë.
Në këtë trajnim unë kam mësuar shumë gjëra, si të jem një shitës i mirë, base do kohë që të bësh një shitës i mirë, por me atë që kam mësuar në trajnim, ja kam arritur deri tani. Ai që kam mësuar deri tani është shitja është loj aftësish dhe jo loj numrash, dhe të gjitha problemet janë globale dhe jo unike. Pra për çdo problem ka gjithmonë zgjidhje, sepse ka dhe njerëz të tjerë në botë që kanë të njëjtë problem me shitjet. Ajo që me vërtet më ka bërë shumë mirë me veten time është vetbesimi, sepse më përpara kam qenë një njeri introvert, kisha frikë të shpresha, të flisja me klientët, por me erin unë arrita që të krijoj vetbesimin, të krijoj impact të klienti dhe mbi gjitha respekt. Kam arritur të bëj shitje në deg, dhe me vërtet trajnim ja vlen. Dhe për të gjithë njerëzit që hasin njëtën probleme me shitjet, apo bizneset të cilët duhet të rekrutojnë stafin e tyre, ja sugjeroj Erin, sepse më vërtet i jep zgjidhje për probleme që mund të hasësh në shitje. Sepse me të vërtet mëson se si të drejtosh klientëve pyetjet që ata të shprehin problemet që ata kanë, dhe kështu që ti mund t'i japësh zgjidhje sa më të shpejtë. Edhe njëherë ju uroj shumë suksese dhe Erin shumë faleminderit këtë eksperiencë që kishit bukur. Ju përshëndes. Faleminderit Mario, bravo Mario, bravo, super, super. Vërtet e kam përjetuar shumë këtë videon e Marios, ishte shumë fantastik, po përgjithsisht të gjithë punonjësit e bankës, sidomos sektori i financës, janë njerëz që janë introvert, janë njerëz që janë të stepur, edhe ti thua një introvert që do të takosh me një njerëz të ri, i gëtroni. Edhe kështu. Mirë, tani kemi Julianën e mrekullueshme. Mirë se erdhi Juliana, edhe ti dukesh që ke marrë seriozisht këtë gjë, si unë edhe si kolegë. Mirë, unë falenderoj shumë që erdhe, edhe do doja që ti je nga Tirana, po? Ti ke bërë Po, atë unë jam nga Nga je? Më falë, më erdi zërë. Unë jam nga Durrësi, por që kam Tiranë dhe punoj këtu aktualisht. Ah, okej. Okay. Shumë mirë. Ti je me Mario nga Durrësi, por që aktualisht banon edhe jeton, do të thotë banon edhe punon në Tiranë. Mirë, Julian, ti ke bërë më përpara trajnime për pjesën e shitjes ose psikologjia shitjeve apo trajnimi i jetës, siç i themi ne? Ajo të mirë fillta, do të thonë, nuk mendoj që kanë qenë trajnime të mirë fillta. Më përpara, nga puna që... Qa të pëlqeu të kjo, qa të duk, që e veçan, qa më banë më një gjë? Po, atër, që një punojnë se re, me shumë pak muaj, diku të 6 muaj në bank, e ndjeja që kisha shumë nevoj për një klik, do me thënë, sepse realisht ajo puna operacionale që ne bënim çdo ditë, dhe e ndjeja që si duhet të gjeja patjetër një mënyrë si të ndërhyrja, të ndërveproja, të komunikoja me klientin, si mund t'ju afroja produktin, do me thënë, kisha shumë nevoj për një trajnim, si ishte trajnimi që programi që u sollët, kisha shumë nevoj për disa teknika, sepse unë brënda vetës e ndjeja që mund ta bëj, por si, duhet të gjeja disa mënyra dhe po e kisha shumë të vështirë për t'i gjetur. Okay. Dhe motivimi më ndihmoi shumë, më pëlqeu, sepse të mirë ajo rutina e punës, ajo ngarkesa dhe është shumë e vështirë për ta gjetur dhe duhet një zë tjetër. Fantastike. Më bëhet qefi për këtë dhe ajo ti ishe te grupi 4, më fal, grupi 4, grupi 3. Treti, mos të kapoj. Treti. 14, po 14 të tarë. Në lidhje me pjesën, ti ke folur këtu, ke thënë tek formulari jo që të ka ndihmuar tek pjesa që të njohësh më mirë klientët. Po, pa tjetër. Okej. Okay. Mund në i tregosh pak më konkretisht për njerëzit që nuk e dinë këtë gjë, si njeh tash klientët ose si komunikon më mirë me klientët?
Pra që nga momenti që unë kam përballë një klient, do të thonë arrita ta njoh potencialin, sa mund t'i ofroj unë këtij klienti, do të thonë arri që mënyra se si duhet komunikoj me këtë klient, do të thonë arri çfarë duhet t'i ofroj, dhe është më rëndësishme se çfarë kë ke përpara se dhe çfarë duhet ti t'i ofrosh, sepse nuk mund t'i ofrosh çdo kujt çfarë do lloj produkti. Exact, shumë e bukur kjo, shumë e bukur. Mund ta thuash për shembull si më kanë ndikuar në raport me klientët, kjo ky program jon, se bashkë kemi qenë 2 muaj dhe kemi qenë goxha. Si kanë ndikuar tek yes. Të klientët, shumë nga klientët që unë i ofroj një produkt, ato ndjejnë atë besimin që unë i ndihmoj, pra nga mënyra më përpara mindseti që ne kishim që unë po i shes produkt, do të thënë tani të klientët sikur e din që unë mund t'i ndihmoj, pra kanë besimin tek unë që nga momentin që unë ja prezantoj një produkt apo që nga momenti që unë i lën një takim, ato kanë besimin që unë mund t'i ndihmoj dhe madje më pyesin që mund ta bëjmë bashkë procedurën, do me thënë edhe kjo gjë më supporton më shumë që vërtet unë po i ndihmoj, nuk po i shes produkt. Shumë e bukur kjo. Neve kemi analizuar shumë këtë, kemi një shprehje që e kemi kyç, që motoja jonë është që unë nuk mund t'i ndihmoj klientët në qoftë se nuk ju shes atyre. Edhe konkretisht për bankën, neve analizuam pjesën e shitjes kartave kreditit, që neve nuk më intereson të shesim kartën e kreditit, një plaku 97 vjeçar, i cili nuk di se si përdoret karta kreditit. Por neve sepse këtu klienti humbim ne, humbim gjithë, banka. Kurse neve mund të ndihmojmë personat që përdorin blerin internet ose karta e tjere, mund të ndihmojmë që ata t'i letësoj me karta krediti, si do mos japshëm, kemi i lisë në Itali që nuk e kupton do t'jetën pa karta krediti, sepse atje punojnë gjithë me karta krediti, dhe gjithë që është jashtë nuk është vetëm me shqit, se ne kishim këtë mentalitetin që kam naftë jashtë. Vi që nga fëtja shërës. Në drugës më nësitin edhe dhamë që kohë. Nuk mund të ndimojnë do të ata, që ose se nuk i shërës, pra i gjej produktin që ata i ndimojnë. Kemi pas në një përmjësim të pjesa rezultateve të tua, në krasur me muajt e tjerë. A tjetër. Më thënë që në fillim nuk kisha rezultate, shumë shumë pak sa po kisha nisur, të them të drejtën, do shta pak para trajnimit sa po kisha nisur që të merja pjesë, të mësoja më shumë rreth produkteve, por që shitjet janë realizuar pasi ne kemi filluar trajnimin, pra gjatë trajnimit, kam filluar që kam dhënë, kisha rezultatet e para, shifrat e para, le të themi. Oh, Edhe wow. jam djerë. Çka ke shit më tepër? Karta krediti, Bli Express. Kartë iti, paketa. Paketat nuk po i quajmë fjeshta, për që krediti po, karta krediti dhe te kredia ekspres. E këto ka qënë. Si ndryshuan ambicjet e tua pas trajnimit. Qar ndryshoj të këty? Ambicjet. Ashi, do më të. Upit. U Pra, thyrë kupi, wow. unë fillova të kuptoj që unë kam potencialin, do më thënë kam potencialin, nuk duhet të jem thjesht një sekret, apo të bëja të punën e përditshme, pra unë kam potencialin dhe unë mund të shes, mund të bëm një aset i çmuar i degës, i kompanisë që ne punojmë, kështu që sigurisht që ambicet e mia filluan të rriteshin, edhe vazhdojnë të jenë. Tek formulari ti ke thënë që pa dyshim, pra tek feedbacku, ti ke thënë që pa dyshim ti për pas 12 muajsh e shikon veten më të arritur në një pozicion më të lartë se tani. Po, pa tjetër. O, është drejtor dege? Më lartë. Më lartë, okej. Do, pozicion lartë nga pozicioni aktual, do me thënë. Pa Kështu e kam shprehur, pra. do kalosh te ceremonia? Po, e mendoj pas një viti, pra 3 deri në 6 muaj unë do jem shumë më mirë në pozicionin aktual, pra me shitje do jem shumë më mirë, më e mira në pozicion tim. Okay, bravo. Synime. Falisht pas një viti e mendoj veten patjetër një pozicion më lart. Më lart. Mrekulli, E mendoj dhe fantastik. kam fundam.
Bashkë nuk e di e kemi trajtuar, por duhet ta kemi trajtuar ose duhet keni informacion që disa CEO banke këtu në Shqipëri e kanë filluar karrierën e tyre si juve teller në bankë dhe tani janë bërë CEO, kështu që nuk është as nga jashtë shtetit, ky shembull nuk është as nga jo po Bill Gates, jo po Elon Musk, jo po jo, i kemi këtu shqiptarë dhe i kemi njerëz të prekshëm që mund t'i prekësh edhe mund t'i kuptosh. Super. Mrekulli, mirë Juliana, faleminderit. Nuk e di ke diçka që mund të thuash që un kam harruar të ta them. Suksesshëm, jo, është në fakt kjo gjë që ti e ke thënë gjatë gjithë kohës, që i suksesshëm bëhesh, nuk lindi suksesshëm. Dhe normalisht çdo njëri nga ne mund të bëhet, thjesht mjafton që të japi më të mirën e vetes. Yes, do me thënë, morali është që janë ca njerëz që janë të interesuar, mirë është i suksesshëm, janë dhe ca që janë të angazhuar, që punojnë, në erën bënë, edhe jo më kotë është i titulli që neve kemi gjetur për podcastin që njerëz si puna juaj që nuk përtojnë, jenë suksesshëm, nuk përtojnë, hajtë është i rinë qomit është i rinë. Mirë, Juliana, falenderit shumë për intervistën, falenderit shumë për takimin, dhe tani vjen. Yes, yes. Julian? Na mungon, dua të them që na mungon shumë, më mungojnë dhe kolegët, gjithë grupi që ne kishim krijuar ato pas ditët me yeah. shumë fit. Më mungojnë, por që deri në fund të muajit kemi videot dhe motivohemi aty. Ah, po, fantastike, po, kemi bërë dhe akademin online, yes, shumë e bukur, faleminderit që e përmendë. Ne dhe për bankën tuaj kemi bërë akademin online që është specifik vetëm për juve, dhe juve keni akses, Pocket Academy e kam quajtur, dhe ju keni akses direkt nga telefoni, edhe mund të dëgjoni kupje, edhe mund të jeni komente, edhe mundet që bëni dhe çfarë detyra që ka atje, kështu që yes, super, shef, në kështë dalë nga mund, fantastike. Pa tjetër. Mirë, faleminderit Juliana. Dhe tani do vije ajo sherbeti, ëmbëlsira si quhet. Anisa. Nisa erdhe. Jam okay me zërin tani, se nuk e di pse. Po, je shumë mirë me zërin, nuk e di këtë drita aty, okay. Televizë dhe kjo, po na merren pak mend, ti mos jemi e lisin në makinë, jo. Jo, nuk jam milit një në shtëpia, në drita 23. Ah, okej, okay, super, mrekulli. A mund të mbash kamerën që mos të nga mere në mend? Në betën të mbash fikse, statike? Ja me telefon, ndoshta dhe prendaj. Yes. Është okej okay, këtu? Do bim t'i qka, ja, do bim t'i qka, sepse gjatë kohë si ti fletë, leviz kamera edhe neve nga mere në mend. Nuk ishe se është në YouTube edhe të ngelin ato videot, a mund të të marrësh 10 sekonda të kontën dhe të regulosh edhe të vish prapë? Do betën të ndezësh kamerën? Okay, good. Ndërkohë që Meri bën merr kohën e vet, edhe nuk na merr mend. Un dua të theksoj shumë fuqinë e ekipit. Ti mund trajnosh shumë mirë vet, mund të mësosh, mund të studiosh, mund të bësh, por nëse nuk ke energjinë e ekipit, nuk ke energjinë e njëri tjetrit, nuk mëson nga njëri tjetri, forca jote, fuqia jote do vije dhe do bie sepse është çështje energjisë. Në trajnimet e mëvonshme që ne do bëjmë bashkë, uroj shumë që ti bëjmë bashkë, po ti bëjmë pa tjetër, se ku do shkë. Kaj që të mira sa jeni juve, kam qef shumë të punoj, është që fuqia e mjedisit. Mjedisi është një pjesë që ky vullneti që ti ke, e unë do bëjmë kështu, është mirë, është shumë okej, okay, por ty të duhet që të përshpasësh mjetisin për rreth në interesin tënd. Nëse ti ke ta njerëz që i ke negativ, edhe i ke njerëz të tmerrshëm, që të plasin shpirtin, edhe ti nuk ndikon tek ata që ti të ndryshosh këta njerëz, atëherë ti do biesh prapë në grafikun e këtyre dhe prapë do të biesh. Nëse se po themi neve kemi dëlej cigare, nuk do pimë cigare. Dhe rrija gjithkohës me njerëz që pinë cigare, mbas 65 mbë 65 70 vjetësh mund ta lësh cigaren, po dyshoj që ta lësh. Mirë, atëherë Meri erdhi, yes. Meri thashun Anisa. Anisa. Anisa, hami, kam një mirë. Po, kem këto tani. Great. Anisa, mirë, ti je nga Tirana, a?
Po, në fakt jam nga Fieri, por që banoj në Tiranë dhe punoj në Tiranë normalisht. Aha, ka si ta ndalë me Shqipërinë? Kush janë shqiptarët më të mirë në Shqipëri? Durrësi po i erë, Tirana edhe? Fieri s'pa dyshim. Edhe Fieri, pa të shqipë, pa tjetë Pavarësisht që s'kemi këtu gocat e Fieri. Gjuna fëtë po gratisë, po Po hajtë, vërtet s'ka është problem, kodër si sa edhe herë. këtë shkodë, është këshu me regulore, është me gjenë, në vjen kështë të shi. Mirë, shiko, a Ri. në ta të kë pjesa jonë, unë të shikoja që kur vinte pjesa e lojës së roleve, që ti do bëje rolin e klientit, ti stepeshe. Pastaj ani ka fundi fillove duke hap kamerat, duke boksu, duke marr pjesë aktivisht. Çfarë ndryshoi tek ty përgjatë këtyre 2 muajve? E para dhe më kryesore ka ndryshuar vetëbesimi, do më thëmë tek vete, kështë shumë besim pas ti trajnimi që këmë përgjati 2 muaj. Nuk ishte ma jo që unë shkoja të klienti, por vinte klienti të kun, më gjente aji do më thënë, ishte ajo që unë arria, do më thënë, doja të arria dhe i e dola. Madhështore. Gjithmonë ka patur stepesha, do më thënë, nëpërse i tregoja klienti për kushtet apo për që oferta të produkte që ne kishim, i kaloja direkte CRM-ja, pas trajnimit, filloja e që allokum, si të thua, CRM-së, vetëm të bënd të ekzekutimin, si të thua, në sistem. Kjo, falë këti trajnimi që ne bëm. Po, dhe më kujtove shumë mirë këtë strategjinë FCC. First contact call, pra pjesën që ej, mos shit me të parën, po lër takime dhe si ke përdorur ti këtë, se më kuriozove shumë. Për shembull një rast konkret kur ja rastin dy raste më saktë, kur bën shitje të kartave të kreditit dhe me vlerë jo të vogël, njëra 100.000 lekë, tjetra 80.000 lekë të reja gjithmonë. Pasi pas që klientët kishin kryer një veprim me karta debiti, i sugjerova por për kartat e kreditit të dash kushtet përkatëse që duhet të plotësoni, thjesht mjaftoni të sillni dokumentat përkatëse dhe ata ditën tjetër erdhën pas 2-3 ditësh, njëri ditën pas një dite, tjetri pas 2-3 ditësh, dhe direkt do më thonë ishte gati për të CRM-ja për të hedhur kartën në regjistrimin e kartës në sistem. Dhe Po, kjo edhe ishte do më thonë që pasi shqipja, si e bërë çfarë veprimi ish klienti kishte. Nga takimi face to face me klientin, pasi pash dhe klientit dhe primit që i kryen të, i më përdojrë të vetëm kartën e debiti, nuk e kishte idenë që egziston të dhe një kartë krediti, dhe ato e merët e gratis, si të thuash, nga banka, tishtë kishte limitin e përcaktuar nga banka, dhe kjo falë trajnimi që ne kemi bërë, falë vetëbesimi që unë kryova për gjatë këtyre 2 muajve. Do thona, falë aftësive që unë shtova gjatë në kësaj periudhe. Pra, kjo first contact call nuk është vetëm për në Amerikë, nuk është vetëm për në biznesit e tjera, mund të apërdojnë shumë i dhe në bankë. Dhe ti e ke Pa përdojnë, dyshim që pa. ka funksionuar. Po, do me thënë, mënyrë asë në si neve i qasemi klientit ose i komunikojmë klientit, si ndikon vetë besimi është që ti nuk e ndrojnë që ti thush që kjo ekziston edhe që mund të të ndryshoj jetën ose të përmisoj jetën. Ti këtu ke përmëndur që qëfar të dha më shumë klik, ti nuk je aq e mirë sa mendon, po je më e mirë. Ti je më i mirë. Yes. Kjo është ajo që Qipa, ne kam bërë. Unë kam qenë në grupin e parë të trajnimit me ty në fakt dhe nga dika ime nuk kam patur asnjë nga koleget dhe që ditën e parë që kemi bërë trajnim pas si kam shku të hënën në punë, kam sugjeruar gjithë degës dhe më thënë që ka vlejt këtë trajnim dhe a vlen të vërtet për të vazhduar më të emi të trajnim dhe pasi koleget e mija kanë qenë në grupet e tjerë, gjithë deka do më thënë kam pare dhe ndryshimet, kur unë shkoj atje i pja raste ose i pja ide do më thënë për çështjet e produkteve që ne kishim ose tentoja që të kisha më të komunikimin me kolegët e mi të CRM-s apo dhe më lart për të dhënë konkluzionet që unë kisha arritur, produktivitetin që unë kisha sjell falë këtyre trajnimeve. Dhe më pas, pasi merr dhe dy certifikatat në DEG nga postieri,
I kam lënë aty në tavolinën time, jo vetëm deka që i ka parë, po dhe shumë klientë, do më thonë, kam përgëzuar, më kanë uruar për ato certifikata. Dhe Ne. daloj dhe të kata që më thoshin gjithmonë, e, kënë këtë certifikata, këto komunikime, këto mënyrë të sjellurit apo aftësi. Yeah, super, fantastike. Ti po, ti ishe pjesë, juve të gjitha ishin pjesë tek ajo programi, provimi, testi, që nuk ishte shumë i thjeshtë me të drejtën. Unë e bëra kafile këtë gjë që të mos ta merrni gjithë, që juve që e morët, vërtet u angazhuat dhe e morët. Nuk ishte gjë e thjeshtë. Në lidhje me shitjet, mund të na thuash një përqindje si kanë ndryshuar përqindjet ose si kanë ndryshuar konvertimi i takimeve me klientin, tani konverton më shumë. Këtë Po, muaj, për shumë, ne jemi në një sfidë për ekspresin, tellera do më thënë, dhe unë jam nga, të paktën si pas shqitjeve të bëra, jam afer finalive, si mund të quaj. Kryesisht kam bërë paketa, në fakt, por këto s'po i quajmë se janë paketa, si thash, të përditshme. Më shumë kam fshirë gjëra të vogla, overdraft dhe ekspresa. Dhe ekspresi që jemi dhe në sfidë, si kurse e përmendëm, jam te grupet e para dhe shpresojmë të marrim ndonjë çmim minimalisht për post bonusit që padyshim që do marrim. Yeah, super. Yes, uroj shumë. Na e thuaj, na e thuaj, na e thuaj. Kur ta marrësh, po jam shumë mirënjohës edhe falënderuar se më dha privilegjin që yes, bravo Juliana, sa ti do të rrokasim kolegët. Në jam shumë mirënjohës Faleminderit. se më dha privilegjin që ju shtyp për sukses sepse nuk duhet me qenë gjithmonë pjesa e jo po bonusi, jo po andej, po këni, por duhet të japësh një herë ti, ta bësh një herë ti veten të dukshëm që un blej edhe rezultatet dhe pastaj gjithë tjerat vinë edhe bën. Mirë, Anisa, O Zvezda, ka diçka për të thënë, se po kërkon leje, më pa duket. tjetër, pa tjetër, e dhe zvejta, rria zvejta, të lë o zvejta. Si të mos një gjë për të thënë, Anisa. Yes, Kur Azim. dëgjoja Anisën që fletë, më bëhet qefi pa fund, sepse kur unë flisja gjatë takimeve tona edhe thoja që edhe kur nuk ekzistonte shitja për pozicionin ton, unë shisja, kërkoja të shisja. Pse për të thënë që dhe unë jam këtu, për të arritur atë kënaqësinë time, për të qenë edhe unë si kolegët e tjera, apo për të thënë një kapa dhe dy tre gjëra të tjera anisës që si ta shesun këtë, t'ia bëj gati kolegës tjetër, ti thua që ti e ke gati, anisa më pas ke dëgjuar me vëmendjen trajnime. Pa dëshim, jo vetëm ty, por të gjithëve. Ne mësojmë nga njëri tjetri, si kurse kemi përmendur, kështu që Ja, më thonë më shumë nga njëri tjetëri, sepse jem më shumë këshu, jem më shumë afer me pozicionin, me situatën, edhe je, si thua, shkëmbim eksperiencës. Nuk është një ndër gjërat që mua më nga dhënë më tepër goditje në jetën time, për sa i përket pjesës së trajnimeve, është që kam mësuar si të mësojmë. Edhe ne nuk mësojmë, ne nuk mësojmë kur dëgjojmë një video. Okej, si çike rënd kjo se është seksioni tjetër, po po ja them këtë që të ja paraprij për vitin tjetër, të anse vitin tjetër. Ne nuk mësojmë kur bëjmë dëgjojmë një video apo mbajmë shënime, ne nuk mësojmë kur dëgjojmë audiobook, dëgjojmë video, ose kur ja shpjegojmë dikujt një kolegu tjetër. No, nuk mësojmë. Ne edhe mësojmë vetëm në një mënyrë. Mësojmë duke e praktikuar. Në qënë se ne edhe mësojmë për shumë FCS-ën, atëherë, e, ta shqipë ti se kemë pru farë. Në ti mund kesh pëllqy që i ka të interpretimin ti me dhe ato i gjerët i mija, pa asë i gjithë kemë pëllqy, se të kur ti e provon, edhe e vënë zbatim të FCS-ën edhe qarë mënyrë e josh klientin, që a i të kërkoj, jo ti t'i shkosh, hej, të lutën, zotri, mere këtë kredin, zotri, të lutën, është ajo, neve përmëndim atë shpejnë Green Monster, që ti, jo vetëm të shpifet vetë, ja, po i shpifet dhe klientit, se thotë, hanë manë mërë kjo, mos më shkjallë, që mos t'japë shumë mua betë sajtë, se kjo e kamini me shqipë. Kurse, kur ti bën FCS-ën, që është kjo niveli i lartë i joshjes të klientit që ai ta kërkoi produktin tënd, e përmendi shumë Juliana këtë pjesë, ti deli në nivel tjetër, në nivel doktori dhe keni ndihmën e doktorit, thotë, hajde bypass këtu, kush do bypass?
Ja, bëjmë dy për e pasë e një e këtë vërat. No, nuk funksionon. Por, funksionon vetëm në... Oh, më falë, Jorida. Florida, më falë, më falë. Të falë a bledit. Neve, gjithmonë, kur flasim me klientin, mundohemi që ta joshim klientin, duke i bërë pyetjet optimale, ideale, që ai ta kërkojë vetë atë gjë që neve po i themi. Po i duam të shesim, ose mendojmë që ta ndihmojmë, jo për të shitë, për ta ndihmuar, që ti ndryshoj jetën, sepse neve, në diferend nga këto shitë, hajde, kush ka më shitë, neve kemi një gjë, të klientët, na falenderojnë, edhe na thonë, faleminderit që ma shite produktin, faleminderit që ma dhe kredin, faleminderit që më dhe këtë, faleminderit që më dhe atë, jo, u shma mori, ajo e poshtë, ajo kështë në su shumë, ajo edhe ma hodhi. Kjo është mentalitet i gabuar. Super, mirë, faleminderit dhe tja Nisa, nuk e di qka të fundit që unë mungova për ta thëmë? E vitme që që do thoja, do shta si këshill për gjithë kolegët e mi, e para njërë falenderoj ty që ty dhe institucionin tonë që na mundësoj këtë trenim për e 2 muaj dhe jo vetëm. Yeah. Dhe tjetra do thoja që kur mos e shëndorë nga vetëbesimi, se po shëndorë do të na ty mërë fund qëta gja. Me vetëbesimin të vetja arrijet dhe duke dhe në disa objektiva apo qëllime që ti do të arrish të tiko. Super, super. Faleminderit të gjithë patër. Ja, yeah, super, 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 super. Thank you. Artikulimi sakt që bëre ishte faleminderit, do të thënë, okay, faleminderit mua, faleminderit që më falenderoi mua, se u bëm shumë faleminderit, po faleminderit institucionit. Do të thënë gjithmonë njerëzit janë mirënjohës e institucionit që investon tek juve dhe që zhvillohen. Jo për detyrim apo për hall apo s'na duhet të gjë. Super, e vlerëson. Mirë, unë tani kam një pyetje për të gjitha juve. Tani po dal nga spotlighti. Juve keni mundësi që, ok, jemi këtu, keni mundësi që ti bëni të gjitha unmute, si pas dëshirës, mund të nga jepni një mesaj të shkurëtër, 10 sekonda, për drejtorin tuaj, për drejtorin e degës. Një mesaj të shkurëtër fare, 10 sekonda, 12 sekonda, sepse unë do të apres këtë, edhe do të jaj njës juve në WhatsApp, edhe pasaj juve mund të atregoni ose jo, drejtorit, ose drejtoreshës. Po la keshim duke, ta mbyllim këtu, ta presim këtë, mos ta ndirim të, mos ta trasmetojmë. Ta trasmetojmë, ta trasmetojmë. Shumë e mirë, por mund të bëhesh edhe më e mirë. Okej. Mund të bërë shumë më e mirë. Okej, mirë, ju kam pa përgatit. Lërë, po e lërë tani, nuk po vazhdojmë. Ha, jo, okej. Mendojmë një qikë. Shiko, mesajë për drejtuesit është i tillë që unë kam një, po temi një pyetje, që do të jap vetë përgjigje. Ndërkohë që juve mendojnë një për e pa. Si mund të ndikojmë të shefat? Përgjithsisht unë bëj shumë trajnime me stafet dhe ankesa numër 1 është që shefi im nuk më dëgjon, ose shefi im unë i them të gjë dhe ai nuk më kupton. Unë i them të gjë dhe ai nuk e bën këtë gjë. Edhe juve do ta hasni edhe juve që jeni në pozicion menaxherial, për shembull do zvezhni në pozicion menaxherial që mund t'ju thon diçka, po themi kolegët që janë nën varsin tuaj edhe juve nuk do ta bëni atë që ata thonë. A është kjo e drejt, apo është e gabuar? Është plotësisht e drejt. Që është plotësisht e drejt? Sepse në biznes nuk ka demokraci. Në biznes nuk ka këtë hajde shumica, o bobo, fitojmë, fali shumica, populli zgjodhi, vota, gjerë, no. Nuk ka demokraci. Në biznes ka një që gjithë komandant i ekipit, me i lisin po punojmë shumë për këtë komandantin. Komandanti është ai që merë përgjithsinë. Mirë keqë, unë jam komandanti. Edhe që se jemi bashkë në këta një në të ustimit tonë, unë jam komandanti dhe unë fitoj. Unë kam përgjithsinë për fitore dhe për humbi. Në qoftë se unë ju vlerësoj dhe ju marë mendimin, jesë shumë një. Por nuk do të thotë që kjo që ti thua është dura dhe është sakta. Se së të është për mendimin tënë dhe shumë okej, okay, dhe më dhenë, unë e vlerësoj shumë faktin që o të pyes, pra ti, kur të pyet shefi, ti e vlerëson shumë faktin që po të merë mendim shefi, pra ti kthehesh në rolin e konsulentit të shefit, por nuk duhet të marrësh atë hovin e dhushë që unë dua të bëj
Pra unë i kam thënë 100 herë shefit edhe i se bën. Kjo pasaj del nga ajo përgjegjësia. Shefi ka përgjegjësinë që ta marrë anijen edhe ta çojë në tokën e premtuar. Por dhe nuk ka demokraci në kompani. Ti mund të dëgjosh vlera jote edhe ajo mendimi jot, po kaq. Bëhet pasaj shumë obiektiv. Por kush është lajmi i mirë këtu? Lajmi i mirë është që ka një mënyrë se si ti mund të ndikosh te shefi jot. Unë e kam përmendur dhe në trajnim, po mbase mund ta rithemi edhe një herë. E vetmja mënyrë që është jo vetëm për juve, por për gjithë botën, se si mund të ndikosh tek shefi jot është vetëm një mënyrë, nëpërmjet rezultateve. Në qoftë se ti i tregon rezultate, ti ndikon tek klienti ose tek rezultatet e tua, ti bëhesh faktor i fuqishëm. Edhe njerëzit tonë, oh, piti, o Zelda bën ka i shqitje në muaj edhe pasi që kujdes në Ozveltën ose me Julianën ose me Silvanën ose me Anisën. Dhe gjithë loja është që ti vetëm e një gjë, pra në qoftë se neve themi për një shtetë demokratik, vota është ajo, po themi gjëja që funksionon, tek në biznes nuk ka vota, por ka rezultate. Dhe unë duat në dikoj të shqipi, rezultate. Do të ndikosh në rezultate. Vota ime është rezultate dhe kjo është e vetmja mënyrë se si ti mund të ndikosh tek shefi. Nuk mund të ndikosh tek shefi duke u ankuar, nuk mund të ndikosh tek shefi duke bëj grup. Hajde bëjmë një grup tash edhe hajde ankohemi. Ose hajde bëjmë një revolucion e gjë. No. E vetmja mënyrë se si mund të ndikosh është kjo gjë, që ai është rezultati dhe nëse shefi është ka pas disa nga Juve, jo Juve, ata tjerë, që kanë thënë si kanë dëgjuar rezultatin ky trajnim shumë i shumë mirë, po cili është aksioni i radhës që do marr si pasojë trajnimit? Do të di shefi ta bëj trajnim. Okej. Okay. Faleminderit që ti mendon që duhet di shefi që ta bëj trajnimin, shumë mirë. Un kam një program që është për drejtorët e bankave, degëve të bankës, por gjithë programi është që nuk është ky qëllimi i trajnimit. Nuk është ky efekti që ti bën trajnimin, jo, do ta bëj ai, se unë jam rregull. Por, një qëllimi është unë çfarë do bëj me karrierën time, jo çfarë do bëj ai tjetri me karrierën me të trajtimin. Ti shef një film, edhe shef një film shumë të bukur, ty të pëlqen njerëz zakonisht shumë. Ama kur ja tregon kësaj shoqes tënde ose prindërve, ata e shohin për unë i duhet një film i bukur. Ha, mirë, okay. Sepse ty të pëlqen ai lloj filmi ose ai libër ose ai lloj sporti, pëlqen sporti. Mirë, po jo të gjithë e pëlqejnë sport. Unë për shembull jam fan si kickboxing. Të zihem, të zihem, kickbox. Po jo të temë të zihem, e shko, më thot e trenin, ha, si po të kipëm, mimi, po, a i shefim duhet të vitë bëj kickbox. No! Pse? Sepse mu përqenë, jo, detyrimisht ati. E njëta që funksionat dhe me trajnimet edhe me programet. Qëllimi nuk është që të vi shefit bëj trajnimi, qëllimi është që ti që të bësh me këte informacion që ke edhe si ta konvertosh në tje. Mirë? Shumë mirë. Nuk e ti, kaluam plot, wow, 1 orë e 1 çerek, e kisha menduar shumë më pak, po, juve jeni të mrekullueshme dhe ndatë shumë energji dhe kishit shumë material për tërë. Për para se ta mbyll, Elis, ke dëshirë që të thuash diçka, ose Florida, për para se ta mbyll, po, Elisi. Qa të pëlqeu në i gjë, Elis, sot, ti që në një gjove, edhe që rje aty në timon, edhe në një gjove. Çam pëlqeu në gjë. Atëherë përshëndetje ju. Atëherë me vrau veshin te njëra nga gocat, më fal që s'po jam më në emrin. Kam Lidhje me vesh Timon. suksesin. Yes. Prej e po që ja s'po ndihmon asgjë jas Danieli tani O sa zvil, kujtoj, o por që zvil. ka qen një shprehje kështu që i suksesu nuk lind po bohesh. Po edhe po mendoj thash i suksesu bohesh nëse don. Ne, nuk përton. Unë kam qef bohëm i sukses, nuk përtoj hiq gjithë ditën bohëm i sukses. Yes, super. Mirë, faleminderit. Faleminderit. E di Elis që ti ke shumë material për të. Yes, po na duhet shumë shkurt. Tell me. Më po më pësu, tjetëri. Yes. Apo tjetëri. E radhës. Më thuaj, ke një gjithë se ti italian folës. Qatë për qeun e gjithë që vrau veshin përveç kësajt? Jo, më... Unë thjesht isha i përqendruar të shikoja se si kanë hecë gocat, çaj ka pëlqyer tyre më shumë, edhe tani nuk i maj mend gjitha, por Yes. Ka që pa një herë përgatitur. tjetër. Yes. Nuk po e pyes Pa Danielin se përgatit nuk komplet. pas. Okej. Mirë, faleminderit Elis. Yes, Osvilta.
Go, go, go. Nuk do të kushta të pjesën e shefit. Urdhëro? Ne kemi thënë gjatë trajnimeve pa fund. Çdo gjë është çështje mindseti. Si e mendon ti? Un po e nis që nga pjesa e universitetit kur profesori im thoshte ju do ndajeni në grupe si ju themun, edhe jo si doni ju, pse, sepse punën mund ta zgjedhësh, po kolektivin asnjëherë, se kë gjen atje në punë. Pra duhet të mësohemi të punojmë në grup. Kur fillojmë që të punojmë në një vend pune, duhet të përshtatemi në grup, të bëhemi pjesë e atij grupi, të ndihmojmë edhe pse jo të kërkojmë ndihmë. Sepse të gjithë janë të prekshëm, edhe ne që na shikojnë nga jashtë jemi të prekshëm, jemi aty për klientët, për të ndihmuar ata në fund të ditës. Kur fillon punën edhe bën punën në grup, shefi nuk është gjithmonë ai njeriu që do të shikoj ty edhe do të gjykoj ty, jo, ai është për ty, sepse duke ecur ti, puna e ti del në pa. Edhe shefi im i mëparshëm më ka thënë, puno, sepse gjithmonë ka sy që të shohin, pavarësisht se ti nuk i shikon dot këto sy. Edhe doli shumë e vërtet. Ndërsa për shefin aktual, do të thoja, shumë faleminderit për suportin që më jep çdo ditë. Edhe ditë ka kërkesën e llogaris akoma më të lartë për mua, duke thënë që ti mund të japësh më shumë se kaq, duke më trajtuar mua njësoj si kolege që jam pak më lart se sa unë në pozicion, duke bërë me mua biseda shumë konstruktive për çështje apo për raste që janë shumë të vështira për të zgjidhur. Edhe do të thoja që i gjithë institucioni jon, ne jemi një familje, që nga i pari edhe deri tek i fundit janë të gjithë të prekshëm dhe të gjithë jemi aty për gjithë klientët që kanë nevojë për ne. Great, great, super mesazh, super, super, super mesazh. Thank you, Zvita. Është dikush tjetër që do të flasi? Duke se hapi mikrofonin Florida, po e mbylli pasaj se foli Elisi. Florida je këtu? No, okay. Është duke ta kupleti. Bledi është miku im shumë i mirë, është burri i Floridës edhe. Mirë, goca, a mbyllim? Në mbyllim? Atëherë ju uroj një natë të një mbrëmje të këndshme, gëzuar, gëzuar festat, edhe sa më shumë gëzime dhe edhe lumturi në juve në familjen tuaj. Ciao, mirupafshim. Faleminderit. Gëzuar natën gjithëve. Gëzuar gjithëve. Natën.